Populli bojëtu, të disa raste ne i përmëndëm. Qilita Gjilaga është nga to që ka pranuar publikisht, e ka pranuar publikisht që ka qënë me të djathën, pastaj është këtyr, kur u këtheva unë mos ngellë demokrat pa u këtyr. Qilita Gjilaga, Erman Mamaqi po kështu ka pasur, le të themi, reagime shumë publike mbas mbështetjes për Erjon Veliajn kësaj radhe në këtë fushat, nërko që në fushat atë më pashme. Që është më fart, lutem, se kam se më dhëm dhe më vjen keq, është personi më tipik që shahat dhe fyhet për gjitha gjërat e veta shumë të mira që bën. Ka fituar imunitet, janë kërcafytur me artistët e filmave. Pa. Pse Ermal Mamaqi, u shqetësuan gjithë që bëri. Ajo është tjetër. Si çështje tjetër? Prap shahat Ermali. E kuptoj. Ti mendoj që është mentalitet. Domosdoshmërisht Ermali do shahat në çfarë lloj mënyre. E shikoni që e ka falë popullin. Si ishte këta që kanë qenë djathtas dhe sot janë majtas? Ose dhe e kundërta, po nuk më rezulton të këtë ndodhur. Ja. Të pak në deri tani. Ja. Jo, nuk jam Frederiku. Ja. Frederiku mbështet kandidatin. Në me të bukur se ka ndruar kra politik. Unë jam me njerën që i punon. Edhe bën diçka për qytetin tim. Zgjedh projektin dhe kandidatin. Skifteri, ku duhet, veç bën diçka për vendin. Politika nuk është skuadër futbolli. Tani unë jam me Napolin edhe do vdesja. Ku takot Napoli se më dëgjova që kishte ftuar për atë ditë shqiptare. Nuk është politika, është një gjë që ndryshon, ndryshojnë idet, ndryshon mosha. Në një farë moshe ti je më egoist, je më i kthyer nga vetja. Unë duke kaluar mosha bëhem gjithmonë më sociale, më në mbështetje të stresave në nevojë. Unë mendoj që kjo është kuri të lindësh dhe të vdesësh në një krah, në një llogore, për mua domethën ti jesh mos kesh mësuar asnjë gjë nga jeta. Ti jesh kokra ignorantit që thua un jam ky që jam.